Financat publike e ka nisur vitin me një mos realizim të thellë të ardhurave në buxhet. Sipas treguesve zyrtar të Ministrisë së Financave, në janar janë arkëtuar rreth 900 milion lek ose 7.3 milion euro më pak në krahasim me një vit më parë. Tkurrjen më të fortë rezulton se ka pasur tatimi mbi fitimin, që tregon vështirësitë me të cilat po përballet biznesi në vend. Për ekspertin Selami Xhepa, kjo situatë është ndikuar direkt nga një programim shumë optimist i buxhetit, si dhe nga pasiguria e krijuar nga pandemia e cila vijon të jap efekte në ekonomi. Spare duhet thënë që fillon të programimi, sepse në fakt të gjithë parashikimet për vitin 2021 janë bërë mbi supozimin që ekonomia do të ketë një rritje me 5.5%, çka do të thotë që mbi këtë premisë ndërtohen edhe gjithë parashikimet buxhetore dhe fiskale. Kështu që një parashikim i tillë sigurisht që në gjykimin tim ishte optimist. Ekspertët kërkojnë shumë kujdes me administrimin e financave në një kohë që jemi në prag të fushatës elektorale, ndërsa parashikimet janë që mos realizimi të ardhurave të jetë edhe më i fortë në muajt në vijim. Presioni për të rritur shpenzimet publike, gjithashtu për efekte të zhvillime politike elektorale, do të vendosin një presion shumë fort mbi financat publike. Mendoj që me përfundimin e procesit zgjedhor, nevoja për të rishikuar edhe një herë buxhetin do të jetë shumë evidente dhe mendoj që rishikimet do të jenë shumë të forta, qoftë në krahun e të ardhurave, qoftë në krahun e shpenzimeve. Problem për ekonominë shqiptare mbetet edhe krijimi i detyrimeve të prapambetura. Hapja e një morie projektesh, kantiere shtreja ndërtimore, pa patur financimin e qoftë nga të ardhurat, qoftë edhe nga kufizimet e shpenzimit e deficitit apo të borxhit publik, sigurisht që bën që detyrimet vinë në rritje. Në muajin e parë të këtij viti, sipas treguesve fiskal, konstatohet një tkurrje edhe në zërin e shpenzimeve me rreth 3.3% ose 1.1 miliard lek më pak krahasuar kjo me një vit më parë.